parti interesi, e kemi dorëzuar dhe tani, dhe ne i qëndrojmë plotësisht. Janë ligje tjera të një rëndësie shumë të madhe, të cilat nuk vinë në parlament, në kundërshtim me ligjin, kushtetutën dhe çdo akt tjetër. Ndaj dhe të dashur qytetarë dhe qytetare, nesër në ora 10 duhet jemi të gjithë para parlamentit për të bërë që zëri ynë të ndëgjohet, revolucionin ynë të vazhdoj i fuqishëm, gjerë në fitoren e ti. Faleminderit shumë.